Tani është momenti që bashkë në vjem të ndjekim një material i cili na e rikthen pas 3 vitesh pauzë në daljet e saj publike, këngëtaren Adelina Tahiri. Ajo sonte në privé ka zgjedhur që të fletë për të gjitha. Se çfarë ka për të thënë, e ndjekim bashkë në vjem. Jam bërë më shumë se 2 vite të plota prej të fundit intervistë nga Adelina Tahiri. Për gjatë kësaj kohë, kishte ndodhi të panumërta në jetën e këngëtarës, dikur shumë aktive në muzikë. Sot, ajo po rikthehet aty ku e përfundoi para kamerës së privé për dhënë përgjigje pa dorza për çdo pyetje të drejtuar asaj. Në këtë vend ku edhe xhiroi për videoklipin Dale Kadale. Sytë e saj tregojnë shumë dhe me styret e lënë të kuptosh që gjendja emocionale e saj është tejet e mirë dhe stabile. Si ndjehem nëse kisha krahasu sot me zgjedhje sot apo para 4 viteve, unë me 1 milion herë po kisha zgjedhur sot. Sepse jam më e përmbushur, kam për kë jetoj dhe jam shumë më e lumtur. Dhe mbi të gjitha jam rehat. E kjo gjë kur e ke rehatësinë e shpirtit, kjo do të më thonë shumë. Dhe nëse bëj krahasim, për çdo gjë kisha thënë që tash jam më e përmbushur, edhe pse edhe atëherë kam qenë shumë mirë, por nuk e kam pasionin, unë jo gjithçka për mua. Për atë arsye gjithmonë do ta kisha zgjedhur ditën sot. Për çka do që kisha krahasu, gjithmonë kisha zgjedhur sot. Zhdukja sa nga intervistat, mediat në përgjithsi, na lën të mendojmë shumë. Mirë po jo vetëm nga mediat, Adelina tash një kohë edhe nga projektet muzikore që dikur e veçon ka hequr dorë. Sinqerisht, ndoshta kam pas nevojë, por nuk do të thotë që unë po pushoj. Unë po punoj për projekte të reja, po punoj për diçka të re, për diçka shumë bukur, dhe sigurisht që nuk do të ngjelem. Unë jetoj me muzikën dhe muzikur, askush mos më ndëgjoj, unë do ta bëj për veten, time për Jonin, të më shef. Do të punoj pse dua muzikën, po arsyeja pse jam tërhek është dhe vetë një arsyeja sepse po ndjehem shumë mirë këtu ku jam dhe sinqerisht nuk kam motivim. Do një motivim të masë që unë të punoj, të bëj, nuk e di pse, e ndjeva ndështë pandemin. Këngëtarja fillimet të saj si e famshme i pati për gjatë viteve 2000, por sot tregu që është dhe atëherë si ishte, dallimi është nata dhe dita. E për gjithë këtë evoluim që showbiz i vendor për përjeton, Adelina ka një mendim, jeshtë personal. Nuk du askën të ofendoj apo të bëjt ndjehet keqë, sepse gjithë kush mundohet servon për këtë popull dhe për këtë drek, po qka servojnë? Është shumë e rëndësi, ne gjithë nuk mund të bëhemi Whitney Houston dhe gjithë kush e din kapacitetin e vetë, po është aftësi kur ti arrin me atë që e ke. Për tregun nëse kisha folur sot, unë mendoj që tregu jon ka qenë shumë më i mirë. Më përpara ka qenë edhe më mirë kur unë nuk kam qenë askund, sepse relativisht unë jam gjenerate e re, po që këndoj prej shumë e vogël. Sot po hupet respektin ndaj televizionit, po hupet respektin ndaj kolegëve, po shah njëri me tjetrin që mu kjo as pak s'u pëlqen. Gjithmonë ka pas konkurrencë. Mendoj që atëherë ka qenë konkurrenca më e madhe dhe shumë më e vështirë se atëherë nuk ka pas Instagram. Që të mundesh kaq lehtë të hysh në treg. Përpara ka qenë gjithçka televizioni. Nëse më pyet për mënyrën e tregut se si funksionon, për veten time unë gjithmonë kisha zgjedh se muzika ka qenë shumë më mirë përpara se tani. Tani po fillon po shkatërohet dhe mendoj që edhe më keq do të jetë. Sikur në gjithë botën që ka qenë çdo shtet ka pas një shkatërim i muzikës dhe pastaj është ndërtuar nga fillimi dhe është vlerësuar dhe është shumë më shumë. Jashtë asaj nuk flas që ne kemi talenta dhe nuk ka këngëtar. Ka këngëtar shumë të mirë, po gjithë si ata nuk mund të bëhemi. Ato janë 1, 2, 3, po nuk mundemi gjithë të bëhemi si ata. Dhe duhet pajtohemi me realitetin që gjithmonë do të ketë gjenerata të reja, femra të bukura, meshkujt bukur, talentum, jo mleft, shkatërojmë ajo që po vjen. Ajo është zgabim për mendimin tim. Nëse kërkojmë mes fjalëve të mendimit të këngëtarës, me do e mos dëshojmë se një defekt ekziston në gjithë këtë meselje. A do ta gjejnë dokush e të tentoj, ta zgjidh, apo thjesht do tjetë edhe më këtë stani? Edukata të mëson që ti të kesh respekt dhe ta dush dikën, për punën që e bën, pa marë parasysh ti nuk e don, unë jam njëri i edukum, nëse dhe nuk me dikon nuk flas kur bën diçka të bukur, tam bravo, e ka bërë shumë bukur. Bravo, halal i qof. Kush do që tjetë? Te neve ka fillu edhe i miri, edhe i keqi shahet. Edhe mu kjo që as pak nuk më pëlqen. Arsyeja pse ndodha jo, sincerisht nuk mund ta di, nuk jam aq zgjut dhe nuk jam aq kompetente të flas për ato pse po ndodha, se nuk jam edhe në afërsit atyve personave, asnjëherë nuk do të emroj dhe nuk dua të emroj, po nuk më pëlqen pse arti nuk është diçka për tusha, ne gjithë rëpista
nuk mund bëhemi. Tash kam fillu gjithë terapistat jo më bashk, kam fillu femrat qanë. Kam fillu kolegët qanë, askush me asken nuk duhet, dhe mu kjo gjë nuk më pëlqen. Adelina është e njohur për feminitetin që gëzon, të drejtën e gjinisë së butë dhe për krahën e këngëtareve femra. Kjo ndoshta të na jepte edhe një dëshirë që tentoj të paktën të bëj një trio ku në të gjitha do të ishim femra këngëtare me vite në skenë. Ka qenë një kohë kur tregu është respektu dhe me kolegen ke fol shumë hapta se ke thana bëjmë një këngë. Tash si ti me shumicën janë ma letë fletë me Jay Lonsë me këngëtare tona. Ka një kohë që unë, jo që se kisha bo, po unë asnjerë nuk isha për ullë të shkrujnë do një këngëtarës. Jo që kam kompleks se do të refuzohem, se unë kriteret e mija dhe blerat e mija nuk mi ullë askush, po që unë nuk e kisha marrë atë guzim, po jo që kisha refuzu unë dikon. Po nga që e di se si funksionon, asë nuk kam tentu, sinqerisht. Të neve këngëtarët mrinë me një pjedestal shumë të larë, që bravo të për suksesin, dhe kur bin poshtë, bin ekstremisht poshtë shumë. Dhe kështu që për atë arsye i kap depresioni, ose i ke shumë mendje mëdhaja, kjo është mendimi im, unë mendoj ashtu dhe unë ashtu e shoh. Adelina shpesh është krahasuar me këngëtarën sërbe Jelena Karleusha. Dhe me këtë krahasim, a ka gjasa të ndodhur në bashkëpunim mes dyshës Maqedoni-Serbi? Unë nuk është nuk e ndjek Jelenën, unë nuk kam paragjykime kombëtare. Okej, ajo çka është historia e ato gjëra të tjera i lem anash, por kur është puna muzikës dhe të bukurës, unë e ndjek çdo gjë që është e bukur. Për bashkëpunim nuk e besoj. Nuk e di pse, po nuk e shoh veten, ajo është shumë artiste e mirë dhe e përgëzoj për stilin e për gjithçka që është. Nuk do të ishte interesante të jem në Shkop e të mos njoftohemi me jetën Adelinës nga afër. Luksi që ajo ka te kalon mesatarën e shumë prej këngëtareve tona. Thjesht jeta e ka buzëqeshur. Por mos harrojmë që kjo ka një përkrahje edhe nga vetë financat e biznes të saj. 35 kile kam qenë mbi peshën, kam qenë normal, kam qenë edhe ajtur edhe krejt ato gjana, po që nuk i kam përjetu shumë mirë dhe unë kam thënë çka do të bëj. Dhe unë e di sikletin e çdo femre një kile ta ketë, më shumë e lere më diçka më tepër. Dhe buri ishte ai, tha, unë do të lidhim me farmaceft më të mirë në botë, që janë. Ato farmaceftët e bënën një formulë më të mirë që është e mundur për një femër dhe mashkull se nuk ka hormone, një formulë më të mirë që mund të heqen gjitha toksidet në trup dhe të bëjnë informacione të rreshme në tru që mos kesh uri ushqime dhe të heqesh peshë. Po normal nëse kjo fillon bëhet e përditshme dhe ti e përdor 4-5 muaj fillon mos kesh efekt sepse organizmi çdo organizëm bëhet imun ja saj që ti e përdor. Dhe unë nuk e kam besu se do të shkon aq mirë. Unë për momentin po punoj shumë mirë në Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, nuk jam vetë në këtë biznes. Sigurisht që ka njerëz adekuat që mire me këtë punë, po unë për shkaku që bëj menaxhimin e krejt të gjërat, Instagrami, menaxhimi i gjithë biznesit, marr një përqindje shumë të madhe. Ndërsa pronar kanë bet ata që janë në Japoni, farmaceft. Përveç pjesës së dobësimit, Adelina paraprakisht kishte edhe një tjetër ëndër që jetësoj, këpucët. Cinderella shqiptare. Jam mundu, bëj një eksperiment këpucëve, një dy modele janë mund të modele të vjetëta, nuk janë krijimi im, ndërsa çizmet janë 100% kreacion i imi, që më ka kushtu ekstremisht shumë, vetëm t'i krijoj ato këpuc, dhe kure pasht në fund, bora një laps edhe letër edhe pasht se sa investoj dhe sa fitoj, isha barës, nuk isha minus dhe kjo gjëmë bëri shumë të umëtur. Po që unë shof t'i hypi qmimet, sepse normal më duhet një fitim që dhe unë t'jem, në momentin kur jeti i kënaqër, atër ki dhe ideja për inspirim. Dhe unë e hupa pak vullnetin dhe kapi dhe kjo pandemia, darsmat, maturat, femrat vdesin për këpuca. Unë mendoj që çdo femër do të ketë një palë këpuca të bukura. Dhe për atë arsye pak e lash në stand-by, për nuk është se e kam shkëput. Rahatia në të gjitha sferat e jetës po vrejët qartë se ekziston. Ndjesia që e ka
e ka sjellur në një tjetër pjedestal karakterin e saj. Unë nuk du ta marr veten msysh, mësoj 3 herë në dru. Mësysh për rahatin që e kam dhe jetën që e kam, pa marr parasysh para gjykimeve, shkrimeve, njerëzit që kanë shkuar, ndoshta shumë ndojmë, kanë dashur shumë për vete. Nuk e di, po unë sincerisht asnjëherë nuk e kam mendu që martohem ka qërë. Sincerisht, unë kam mendu që gjithë jetën do të mes pabur. Sepse nuk kam mendu se do të adu dikon atë shumë, dhe dikush do të bën atë shumë për mu që unë të ndihem ka qëmi. Ajo reflekton, ishala zgjatë dhe ishala shkon gjithë mongë shtu. I pam rrugët të Shkupit, por ku Adelina kalon kohën e saj, bën jetën e natës, shfrenimet me shoqëri, e këto gjëra nuk është se i dim. Unë nuk dalim shumë lokale në Shkup, unë kam dy lokacione dhe ato që më njofin e din unë sakt ku dal, nuk dal shumë shpesh, nuk jam tip që unë knaqem në për lokale, unë knaqem kur gatuj edhe e shtroj tavolinën, kam edhe ndimse, punat e bëj vetë, e bëj me shumë dëshirë të madhe, dhe knaqësia me madhe është kur njerëzit që i duam mësë shumë tim bot i kam tavolin, të pjesë asaj tavolinës o dhe t'jeni jo, unë vje shumë kja që nuk isha mundësi sot t'a bëj unë tavolinë shpi, po besoj që ju do të ndjeni sikur në shpinë time, sepse këtu ku po shkojmë është një lokal i ri, mund të them, po është shumë Adelina, lokali Adelina është. Vend i bukur, ushqim dhe shërbim perfekt. Gjithçka kishte klas, sikurse unazat me diamant gjigant në gishtat e Tahiret. Ty gaboj që të regoj gjithçka mas kamerave. Unazat kanë rëndësi shumë të madhe për mu, pa marrë parasysh qëfar unazë kam, po një e di që burim ka thënë, si të rritët lera të unë ashtu, ashtu do të arriti unazën. E tash mas saj nuk e di sa do të rritët. Këngëtare mbi të gjitha është njeri, dhe si e tillë larkësyrët kamerës se pjesës perfekte në rrjetet sociale ka dhe mangësit e saj në pikat të caktuara brenda 4 mureve së bashku me bashkëshortin e edhe djalin. Adelina o pak nervos. Në klasë të është drejt. A e pëse kom kamerë, nuk bërë me qenë ka që është sinqertë, si unë, po unë jem shumë e drejt. Normal që pak mbohet ajo friga, se gjitha përgjegjësit që unë du më bo pasërtore shumë e mirë në shpi, du më bo nanë shumë e mirë, du më pas drejkë në shpi. E kom relativisht apartmanin e madhë, nuk është një apartman i vogël që unë shumë shpejt të regulloj, jo më perfekcioniste dhe rinë punë, du burin të apërcili për më punë si që duhet, du për njonin kem një nanë shumë e mirë dhe krejt këto nuk i arri unë në superlativ momentin kër nuk kam ndim. Dhe pak këto Adelina nervos, e gjo që ruje Joni se unë kome bu më sport. Mashku si mashku me në telefon, Adelina Joni dënë qumsht, Adelina Joni dënë me angër, edhe unë me vrap jom nalt, mundohem me shtru bukën, pak ju me nerva, që jëmë shumë disponim se që tashti, po që i bëj gjitha, edhe në fund ju kërkoj falje edhe burit edhe juni të më falj, mami sot kom qenë pak e keqa, po edhe burin e puthi të më falj, po të shme më kuptu. Joni tashmë është rritur mbi 2 vite, me moshën që ka, ditë që ka do. Ditë flas e pse jo të dalohan edhe t'i paret kryesuar nga karakteri ti. Nuk du të flas si nanë për Joni, sepse gjithë në nanët, dashnin e fëmijës pak e egzagjerojmë ma shumë, se është normale. Një gjë që më bën shumë për shtypje, Joni është fëmijë shumë i zgjut. Sinqerisht, të nuk e them unë, po më kanë thënë njerëz adekuat për këtë gjë, se ka bërë teste. Joni 3 herë i është në dru grupa e fëmijëve me fëmijë më të mëdha. Joni ka 2 vjet e 4 muaj dhe Joni është në grup me fëmijë 4 vjet 5. Kemi pas me një grup ka qenë me 3-4, tash është 4-5, sepse është fëmiju i tillë që është shumë përparimtar në DNA, pa jo është arsyen e prindrit, sepse unë kam veç Jonin dhe gjithë momentja është e Joni, unë punoj me Jonin, Joni, edhe nëse shef iPad, Joni shef gjëra që imëson, që është në pozitivitet të ati, dhe ne punojmë me Jonin, Joni është një fëmijë shumë i kuptushëm, Jonit nëse të thonë mami këta nuk të ble, Joni nuk qanë, po Joni veç i banë kështë durë, edhe i dhënohet, Joni është fëmijë që kur kolitat i vënan durë, Joni është mi që mes natët kur bën hapqiu, i thot vetës shëndet. Dhe mu më gëzon kjo gjë që Joni në gjërat vogla, shqipët që gëzohet dhe Joni ka shumë dashuri. Këngëtara me kaq fëmi nuk e ka ndërmend alë. Dëshira e saj është që familja të rritet me fëmi të tjerë. Jozja meriton shumë fëmi, sepse është një bab shumë i mirë që kujdeset shumë
edhe me shumë përgjegjësi. Dhe kështu që unë nuk jam egoiste, unë nuk mendoj veç për veten tim, unë mendoj edhe për tjerët. Te fillimisht kur ai e meriton dhe është një bab shumë i mirë dhe një burr shumë i mirë, unë sigurisht që jam edhe edukuar me një rrethan që ne nuk kemi një fëmijë, dy, ne jemi 4 fëmijë. Dhe unë minimumi një fëmijë më shumë do ta bëj, minimumi. Po sigurisht që dëshirat e mia kishin qenë dhe më shumë. Po është përgjegjësi fëmia, është obligim, po është dashuri shumë e madhe, që nuk krahasohet me asnjërin prej këtyre dyjave që i thash. Raporti mes saj dhe bashkëshortit, Seriosha, është botë më vete. Çifti kanë bërë më të mirën për njëri tjetrin në të gjitha aspektet. Tash bile na ka lind dashuria për zdyti. Unë me burin jam në shtator, me 26 shtator, i bëj 7 vitet flota me burin bashk. 4 vite bashkëtes i bëjnë majt. Dhe me burin ne kemi raporte shumë të mira, mbi gjitha unë e du shumë. Ndjehem shumë e dashuruar, ndjehem e dashur nga ana e tij, ne ndjehem njerëz shumë e rëndësishëm në jetën e tij. Kjo ka më shumë të rëndësishme për mua se çdo gjë tjetër. Ne mund të kuptohemi për çdo gjë, unë me te flas si me shok, si me antar të familjes, si me partner. Më vjen shumë mirë që edhe problemet më të vogla që ka i kam me çfarëdo lloj situate, është ai që dinë më zgjedhë dhe më thanë, Adela, pse mërzitesh, a më ke mua? Dhe unë, jojmë shumë falënderuese që e kam dhe kisha dëshiru çdo femre njëtë ta ketë jo 100% se i bëhet shumë, ama 30% se joshën do t'jetë femra më e bukur në botë. Për të gjitha ata që se din, Adelina dhe nëna saj Teuta ka një lidhje teje të fortë mes vete. Këngëtarja kur vendosi të martohet nuk bëri dasëm dhe kjo nuk ishte rastësi. Dashuria që nën e bi kanë mes vete kalon ndoshta deri tek historitë e prallave. Unë me mamën jam shumë e afër dhe nuk ndodh ditë mos ndëgjohem 7 herë në ditë dhe raportet unë me te që i kam nuk di. I kam shumë të mira dhe du matë shumë të mbot dhe du të rjetën ta kem. U flesë për mamin, më dhem shpirti, ta që më bo nën vetë edhe du dy herë më shumë. Edhe di se sa më ka dashtë edhe qëfar pjesë të vetën ka hekë që punë kur kom dalë për shpirë. Unë e kom bo atë pjesë shumë smart, nuk kom dasht me bo dashë, me marrë të shpi asë njerë, sepse është shumë e dhimshme kjo pjesë, sepse unë jam shumë e lidhur me te. Unë nuk ekziston ditë nëse unë sot jam dëgju 4 herë dhe jam parë në mëngjes. Nuk ekziston ditë që unë nuk shife me te, nuk flas me te minimumi 5-6 herë në ditë, minimumi flas, e jo për më shumë, sepse raportet e mija gjithmonë kur kom qenë e vogël, kanë mendu që Adelina e merë mamin, mami me kontrolu Adelinën, me qenë, nuk ka qenë ashtu. Une sot e kësaj dite, une sot jam gru, jam nanë, burim sot mëngjes, a folje me Teutën, më bën mu. Se edin sot, a më falë zemër, ajde falë me mamin, ma ditër, edin që dy orë, une bi edhe zhë me mamin. Kjo gjëmë prejk shumë, sepse unë jam nanë vetë, dhe me edi se sa të vështira ka pasë, edhe e di që ka hy shumë shpesh të unë domë dhe ka pa dhamën e zbrastë dhe ka kajta. E nuk ma ka thënë këtë kura, e ku e shenë intervjistë ka me pa që unë e di, se e njofë. Edhe për ato prejkem shumë sepse unë dhe ajo jemi ekstremisht shumë të lidhura. Dhe unë vetë më gjithë që e du, ajo është heroina ime dhe unë e di që nanat nuk janë të përjetëshme dhe kjo është natyra që e ka bë dhe kjo gjë mund dhemë shumë. Unë veç një që kisha dashë, unë gjithmoni kam thënë se aja ka tash ditë lindjen, kom thonë mame, unë veç një ditë se du kur t'je ki ditë lindjen, se unë zdu t'i kur mu plak, unë e du gjithmonë ti me qenë një të në temë, edhe mos me hik vjetë edhe gjithmonë me të pasti. Po kjo është e pa mundur, to që Zoti kështu e kalanë. Me, apo pa para gjykime, Adelina momentin e saj është duke jetuar maksimalisht. Is gjatë për gjithmonë.